Me kënaqësi si Genc, atëherë unë do të ftoj që të marrësh veprën e parë që ne kemi përzgjedhur për Ankand, theksoj që kemi dy vepra të prezantuara për Ankandin e sotëm që përkon me pjesën e parë të programit. Gazment Leka, nëpërmjet maskave, një vepër me teknikë të përzier me përmasa 55 dhe 70 cm, e vitit 1989, e prezantuar me çmimin fillestar 2000 euro. Një vepër historike në fakt duke marrë parasysh edhe kohën në të cilën është krijuar. Kjo pikturë është një nga veprat e ciklit të tij 300 vizatimesh artistët e rrugës, krijuar në një vit as pak të lehtë për artistët shqiptar. Nuk u pa nga çdo kush, duhet thënë, kjo vepër në atë kohë, por vetëm nga miqtë e tij më të ngushtë, sepse sigurisht duke marrë parasysh ideologjinë e kohës, kjo ishte me të vërtetë një vepër që shënjon një pikthese në krijimtarinë e artistit. Artisti e ka ndarë me Ilir Pojanin, Bashkim Ahmetin, Edi Hilën dhe Edi Ramën aso kohë. Një pjesë e atij cikli të madh me 140 vepra, pjesës së cilës është edhe kjo vepër, u ekspozuan në vitin 1992, tashmë kur kohët kishin ndryshuar. 25 prej tyre janë bler nga koleksionistë huaj dhe shqiptar. Vepra është një vizatim që është i quajtur thjesht maskat, për të cilën vet Gazi ka treguar. I vura këtë titull pasi motivi vinte nga realiteti ynë. Në fakt, ishte më e zakonshme të komunikohej nëpërmjet një maske. E vërteta fshihej, personazhet në atë kohë ishin të mbuluara kokë këmbë me një robë, ishin të gjithë një lloj, askush nuk fliste, por luante me gjeste. Pra, përmes kësaj vepre, Leka tregon se i largohet realitetit fals, në fakt asaj kohe dhe ndërton në këtë lloj mënyre realitetin e tij. Një realitet që sigurisht gjatë asaj kohe ai e mbante të fshehur dhe ndante vetëm me miqtë e tij më të ngushtë, por një realitet të vetin, të cilin kishte guximin për ta sjellë me dëshmitë e para të një arti në ndryshim. Një vepër me dy personazhe, Genc, me dy maska, duhet të thënë. Siç e tha dhe ju, kjo është një vepër e 89-s, atëherë kur këto vepra nuk mund të ekspozoheshin. Dhe e vërteta është që kjo vepër është ekspozuar vetëm në vitin 1992, kur ka bërë ekspozitën me 150 vizatime. Pasi, po ta shohim, kjo është hapi kapërcyes që Gazment Leka ka bërë në krijimtarinë e tij. Përpara saj ne kishim njohur me prallat e moshme shqiptare që i kishim parë në një ekspozitë, gjithë i kishim admiruar për virtuozitetin e tij si një vizatues dhe një grafist jashtëzakonisht i zotit, ndërkohë që këto vepra ai nuk mund t'i ekspozonte dhe kjo është momenti siç e thash kapërcimit nga ato vepra realiste drejt një lloj metafizicizmi, po ta shohim ka tendenca të pastra metafizike që për atë kohë ishte një tabu. Themi drejtën, dhe ka punuar ndoshta tek vizatimet e para metaforike. E gjitha është një vepër metaforike, ku kemi një muzikant i cili është veshur në këtë, duhet thënë, që është një muzikant rruge, mund ta shohim, ku ka vendosur pjatën në vendin që aty ku jepen monedhat dhe duhet të theksoj këtë që Gazment Leka është dhe një simbolist i jashtëzakonshëm. Pra punon shumë bukur me simbolet, e nuk gabon asnjëherë. Ditë i vendosin në mënyrën më të saktë, duke filluar që nga poseta, kemi pjatën ku normalisht do të marrë ato monedhat, por i konvertohet në mollë. Dhe molla çfarë është? Molla është ajo që quhet mëkati origjinal ose mëkati i parë. Dhe domethënë për herë e ndatësakët e rrugëve ose më saktë artistët e ndatësak mbajnë nga një qen ose një me vete, këtu që ka vendosur, ka marrë një personaj i cili simbolizon artistin me maskën e një luani. Dhe çfarë ka bërë? Kemi një luan të domestikuar. Pra, mënyra se si transformohet qenia njerëzore në një sistem totalitar, dhe kjo është një metaforë e pasur për sistemet totalitare. Dhe mund të them këtë që Gazment Leka është një mjeshtër, siç e thash, i përcaktimit të elementeve simbolik brenda kompozimit, nuk gabon asnjëherë. Mund të themi që mund të jetë nga artistët që e ka të pamundur të gabojë, edhe dojtë gaboj, nuk gabon dot, pasi është jashtëzakonisht i qartë për herën ato që ndërton. Dhe po t'i kthejmë dhe trajektorës e Gazment Lekës, po të shohim për shembull këta ekspozitat që kemi tashmë sapo ka hapur një ekspozitë, të gjithë duhet vrapojmë ta shohim, që merret me figurën e femrës, kemi një këndvështrim totalisht ndryshe të veprave të Gazment Lekës, ose për shembull personalisht më ka bërë përshtypje ekspozita që është dhoma e hapave, në të cilën aty kemi luftën e brendshme shpirtërore të artistit. Do mënyra se si përleshet brenda për brenda, po 2019 është një përleshje e brendshme ku ne shohim shpirtin e pasur të një artisti se si përleshet, se si luftrat e brendshme që ka, dhe kjo është dhe trajektoria interesante e Gazment Lekës. Po, në fakt Gazment Leka e ka traditë që çdo le të themi tetor ose nëntor hap një ekspozitë personale dhe shumë mirë që e përmend Gazment. Ekspozita po vjen një grua
që titullohet kështu, pra, duke qënë se le themi eksploron dhe një tjetër gjanër të artistit, nu do të ndodhet pranë galerisë e Fakultetit Arteve të Bukura, kështu që mund të japim dhe këtë lajmë, sepse i përkasin këto minuta Gazlekës, dhe nga nga tjetër, për të kaluar tek vepra, si që përmendët, Genc është një vepër historike, sigurisht, por për kohën e vetë, një vepër ndaluar për kohën e vetë, por edhe një vepër historike, duke marë parasysh ditët e sotme, ku Gazi në ato kohë shënjoj një pikthese në artin e vetë. Pra, një piktor, një grafist, një regjizor i filmit animuar, një vizatues i fort, një artist figurativ dhe modern. Mos harrojmë që ai ka hyllumtuar disa mediume të artit, siç është për shembull filmi animuar që ka fituar dhe një çmim ndërkombëtar në Napoli, është marrë shumë me artin e fjalës. Mund të themi që është nga eruditët, një nga eruditët që kemi që ka kombi ynë dhe ne duhet jemi krenar për figura të tilla si Gazmend Leka. Mund të themi ju e përmendët shumë mirë ekspozitën që bën çdo tetor dhe ajo atëherë ne mund të bëjmë ka dhe një përcaktim që kalendari sipas Gazmend Lekës, se ai ka kalendarin e tij, çdo artist ka një kalendar të veten. Gazmendi e ka ndërtuar që fundi vitit ose fillimi i vitit është tetori. Pra, domethënë është një mikrokozmos artistik ku secili krijon. Prandaj un jo rastisht ndaloj në këto pika, sepse ne kemi këtë vepër dhe kjo vepër këtu po të shohësh mënyra e kompozimit, përqasja, mikrokozmosi që ka krijuar. Ai t'i jep një univers ku të fton dhe mund të themi këtë që Gazmend Leka është një artist i cili të fton të futesh brenda, të udhthosh brenda saj, të rrotullosh brenda veprës 360 gradë. Për shembull, po të fokusohemi tek vepra, këtu ka një përfundim të ndërtesës të marrë kthesesh, të rrotullosh, të vish përpara, të dëgjosh muzikën, të shijosh muzikën që po luan ky violinist dhe njëkohësisht mund të ulesh dhe pranë këtij luani me maskë, ku është, siç e thash, është alter egoja e vet artistit, ku i cili është i shpërfituar, pasi këtu është dhe metafora, një sistem hermetik, diktatorial, shpërfituron dhe luanin, duke e domestikuar atë. Dhe kjo është një farë mënyrë, ashtu si që interpretoj unë, veprën e ti. Do doja të thoja që për herë në trajektorën e ti artistike, a i ka hulumtuar disa element traumatik të shoqërive, duke filluar që me black boxing, kur këshin filluar të bini disa avion, ose për shumë dhoma e torturave, kur se që thash merët me luftën e bërshme spiritorore, ose më sakt edhe tysnin që krijohet mbi artistin, mos harrojmë të, tysnia mund të marrë në kinematografi një mjeshtër siç është për shembull Tarkovski tek Andrei Rublev, ku merret pikërisht me këtë temë, janë tema të cilat janë elaboruar pothuajse nga gjithë artistët. Dhe kemi Mollën. Kjo është shumë interesante sepse merret me atë pikërisht me mëkatin fillestar dhe siç e tha është një mjeshtër i simbolikës dhe njëkohësisht dhe i metaforës, sepse pikërisht metafora është një nga elementet e tij. Mos harrojmë që ka dhe elementin te jetë njerëzor, si është ekspozita Taso, një nga miqë tuaj, a i ka marrë, do më dhe një nga piktor të rralë, një nga artistët të rralë që i dedikon një show të tërë, një miku të ti, pra duke ngritur në altar një artist tjetër, e cila një farë mënyrë këthe dhe një loj altar egoje. E vërtet, në fakt ka pikturuar dhe vetën e ti post-mortum, të shumë ta kanë qënë tematikat e ekspozitave të Gazlekës, ne sjellim në përmjet kësaj vepre, zonja dhe zotrinj, kësaj vepre që për hirë të së vërtetës, i përket edhe një atributit të rëndësishëm historik në zhvillimin e artit të Gazlekës vetë, por sigurisht edhe të historisë të Shqipërisë. E fundit, Genc, për të personalisht mendoj që kjo vepër e Gazlekës, e cila është media e përzier, ku kemi vizatimin, tushin, pastelin, është një vepër të jetë interesante dhe unike që dhe vetë artisti nuk kam në studio nga këto vepra. Do më dhe gjdo kushtë mund të njojë dhe personalisht dhe do të dëshiron të shkon të studin e ti për të përfituar nga momentin, për të marrë një vepër të kësaj serie nuk ekzistojnë më. Dhe ndaj ato që unë insistoj që çmimi varion edhe nga rrallësia e veprës. Dhe mund të them që kjo është një vepër e rrallë Gazmend Lekës dhe kushdo që është interesuar të ketë në koleksionin e tij një margaritar prej këtij artisti, është pikërisht kjo vepër. Faleminderit. Faleminderit Gencia, pra zonjat e zotrinj, ne përfaqësuam dhe Gazlekën, Gazin siç e njohim të gjithë në programin ton, të papërfaqësuar më herët, por nëpërmjet një vepre me të vërtet veçantë të tij, Maskave, një vepër të vitit 1989 propozuar për ju me çmimin fillestar 2000 euro.